Jemi në komunikimin e përditshëm me ju për t'ju informuar mbi situatën e fundit të COVID-19 në vendin tonë. Ju bëjmë dije se në 24 orët e fundit janë testuar 32 persona të dyshuar, prej të cilve janë konfirmuar 5 raste të reja me COVID-19. Tre shtetas italian që ndodhen aktualisht në Shqipëri, një 80 vjeçar dhe një 42 vjeçar nga Kavaja. Deri në këto momente janë testuar 697 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 64 raste. Tiranë 45 qytetar, Durrës 5 qytetar, Lushnjë 2 qytetar, Elbasan 2 qytetar, Fier 6 qytetar, Rogozhin 2 qytetar dhe Kavaj 2 qytetar. Deri tashti janë shënuar 2 raste humbje jete. Në spitalin infektiv, pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza, ndodhen 32 pacientë të shtruar, 3 prej të cilve ndodhen në terapi intensive, por asnjëri prej tyre nuk është në respiracion të drejtuar. Pjesa tjetër e të smurve gjenden në pavion në gjendje të stabilizuar deri në këto momente që flasim. Ne vijojmë me testimin e rasteve të dyshuara si një element të jetë i rëndësishëm për ndërprerjen e zinxhirit të transmetimit të COVID-19. Si kundër ju është bërë me dije nga Ministria e Shëndetësisë, Instituti i Shëndetit Publik ka marrë një tjetër sasi të konsiderueshme të testeve diagnostike për COVID-19. Nga ana tjetër, për të vijuar me suksesin e ndërprerjes së zinxhirit të transmetimit të infeksionit, qytetarët mbeten një kyç në këtë aspekt. Edhe një herë, një lutje për qytetarët, mos shkoni më një herë në spital nëse keni simptoma, lutemi, telefononi numrin unik 127. Pavarësisht masave të marra, e rëndësishme është izolimi social, masat e higjienës vetjake dhe respiratore që të frenojmë sa më shumë përhapjen e infeksionit. Mënyra më e mirë për të ndihmuar personelin shëndetësor që është në ballë të kësaj lufte dhe për të përballur këtë situatë është që qytetarët të vijojnë të qëndrojnë në shtëpi. Faleminderit.